Big Brother është një reality show, ti nuk hena aty për me kalzu një shambull se që shkime konë mrena në shpe të te personalisht, do të me pas shumë kujdes, si në pamje, si në veshje, si në pastërti, si mënyrën e komunikimit, po një të nko mësë me arru që ti jetu hi me lujt, edhe mësë me ngatru jetën personale tonën me lojen, menoj që e kishë përdorin shumë, edhe mënyra që njerëzit thojnë kush jeti me him Big Brother VIP, se nuk je VIP, unë menoj që kanë janë një njëri që ka shumë pak famë, mundet me kalzu dhe mjet shumë a shumë se një njëri që ka famë, se dhe këta e kina po shambull si Big Brother të Kosovës edhe në Shqipënis. Sepse ata që kanë më shumë famë janë më të rezervuar, nuk japin basi që ka kërkon formati, po e thua. Po, edhe nuk japin si që ka, po dhe nështë e kanë edhe pak atë mene malsin që nuk dojnë, veç ta shonë e jonë bu, hina në shpe, nuk është që japin shumë as shikushmëri.